Përshëndetje për krejt, si çdo herë. Dardi këtu më këtë përshëndetje. Përshëndetje djema, e ne këtu prap me Dardin. Amo, sot është një përshëndetje veçant. Nuk du mjë thonë juve përshëndetje veçant, që është 7 shkurtit ashti, jo. Që është dita pavarësisë nesë, unë jëmë gëzu shumë për këtë ditë, po nuk është që diçka është jemë të përparu, se në esenë që tjeshtë që dhe gjithë jemë të nejtë njëj, dhe më thonë. Qëka është 7 shkurtit për mu? 7 shkurtit është një ditë shumë veçantë për mu, se e kom njësë qanelin, dhe më thonë është data, kur e kom qelë qanelin që to që. Biljem kom të nejtë me këtë piki më të kërës që e kom me të gotë si slenë, të se e kom shokë, normal, me fillimit, prej si jem dvogë, jem rritë në to. Edhe e qenem që qanel. Amo kur hiq e kom lonë si qanel 2, dhe më thonë është që, për në gjithë mojnë jem të munu anglisht diçka me bo, e di anglisht e mesatarisht, amo nuk di që është, nuk di që ka është në trend, amo shkështu me YouTube, jo mirë të më thonë prej 2008, sa 9, se di vlo. Amo shumë herë, 2011, së me thonë ja kom njës YouTube-ës që kom pas video, që i mësha muzikë, dhe më thonë për internetit, i vjedhësha, adem, se nuk është mirë, i postojësha dhe kisha shumë ekstrem klikime, po edhe channel i parë, kom të më thonë, daki te 289 që e kom shluja channel dhe mos e kom përdorë. Amo, e qira tani channelin që është Matik, e ka pas emin edhe Halo, kom, a e është channel Halo që e kom qitë video, dhe më thonë anglisht, që më kanë shku 130 USA, 150, 40, dhe më thonë që qatë tulli far kila o shumë, ekstrem kila ka pos. Aty ju ku morë 2 copyright strike, se që qatë video how to download, se how to kështu abëden, edhe dhe më thonë kur është një program që nuk ta lianë, si për shumë duhet Devil May Cry, veç se e kum qitë trailerin e Sonja, so më nëjshon e gjithë qysh me hi diqysh në trend, me hi në trend diqysh, se kisha shumë qefe po subscribe, automatikisht, copyright, veç zonin e sojnë a meni, ose veç diçka mu po aty copyright me njëherë. E qela që channel, edhe e lash du më thonë me shqip, s'ma ka mor menja ekstrem kur hish me njës me shqip. E kom pas një shok e si arë e emrin, fakt halë e kom shok, është Blerim Roci, edhe e ka ditaj që merë, në ja ka zesha ka njëherë foto si topin fakultet, edhe e ka ditaj që merë, dhe më thonë me lojra, dhe ma ka bu pëse s'pë janisë, që shtu dit për dit, edhe një dit vendosë, thash, hajt, janisë i të bëj një video. Video në parë, dhe më thonë që e kom bëz dje, mo e men, vishë di që e kom në hand, diqka me, diqysh me vra, që shtu në arusha, e, qësi ojqe, qësi e di që e kom video e parë, dhe më thonë që e kom postu në qëtë channel. Kjo video nuk e di se e kam bërë, a 100, a 200. Dhe më thonë, kër i merë ke 100 viewsa, dëjsha mu të ranu ekstrem, qatë shumë kësha pas qef. Unë e ndër gjithmonë e kom pas qef më bërë një youtuber, jo ekstrem ashtu i famë shumë, po me pas një farë një audiencë që mundet me këqyrë dhe 1.000 dhe 2.000 viewsa, e më konë ekstrem i knoqëm. A përsi më këqyrë ma shumë nëse kom bo kur në men. Masa nena, e kom bo video në dy që dhe më thonë që ajo video, më i mjë thonë sigurët 100%, e ka njës dyqysh, i kom njës hopat e parë, dhe më thonë, qaneli të konë zeneli. Ma kanë rej zenelin, shkoha me vra zenelin, dhe më thonë, e kom qitë një farë, si spëdia që më thonë, si epizod, dhe konë ekstreme mirë, gjosh që kom kesh, edhe vetë kom kesh me to. Kështu që kër ishisha komente, dhe më thonë, Alin Berisha një shok, ishisha komente dhe aty të thonë, dhe më thonë, të bo screenshot, t'ja bo, ej, që kjoj dardis të thonë normal, për dashka me vazhdu. Po unë e vazhdova, edhe normal nuk duhet me shona për video, ose kështu duhet me konë i qetë, nuk i nevoj më bo nervozës në esen, po vishë me vazhdu me postu video fjallët mira që dikush është maj vogël, se unë më këshyrë dikush 8 vjetë, 9 vjetë, 10 vjetë, kasi që më këshyrë 20 vjetë, u kanë shkru dhe ata, 25 vjetë, më kanë jepë support ekstrem shumë të madhë që më kanë tonë emocional, dhe më thonë unë e petë kom vazhdu, po vishë me fjallët mira. Ka komente negative, amo komente negative mu i mi numru, dhe më thonë, prej 100.000 mu i me tonë, 500, për 100.000, për nejë së njështë për thëmë, shumë se di, ekstrem shumë pak ka post. Ekstrem mesoja, kur mesoja negativ nuk kom post, dhe më thonë që më ka dërgu dikush o dardi nonë në kështu, së kom post, dhe më thonë amë komente, që sa jem gjatë kohës ku jem konë Gjermani, kër i kom postu do video, do vloga, do sene, aty kom post pak e... Së më kam përqy, për vla, së më kam përqy dokumente se shqiptore, shqiptore dhe bëte ova. Na kretë jenë të mire, sene vene, po që të gujë, së mu i menoll, hish. Po ne i se që shkesht ju ka dzu Blerim Roci e më ka qasë në këtë sistem dhe si harroj shumë falim dhejt me tina se vaj e mërë me të sene ma herë. Edhe Dardi vazhdoj. Video në parë 2, 3, a 5, nuk e di përsa kom arrit mi bo 1.000 subscriber.
Tu i boj, do më thonë, e këqysha telefoni, kur më bëjke një subscribe në dite. E mërësha telefoni e këqysha, tu ja bore fresh asajna live score, që është live score, live count, që është tjerët. Më bësto e së lujtë. Shkesha tu ja bore fresh, refresh, refresh, nuk shtja thonë asilu në lujtë. Kur më bëjke një subscribe, thesha që diku shokam këqyrë. Do më thonë edhe ju, nëse dëni mi anis me YouTube. Më smenoni që s'pjo shkanë. Vish një herë dhe ez. Kur se din ka. Edhe anisa, 100 subscribe, abonin, tu bo share. Edhe më smiju rajt e ku morë telefonin. Edhe që ku mi Instagram krejt youtuberave shqiptuar. Ku e shisha e ndritin e granitin e ku e shisha gafin e këta. Tërsi ku njëth kërkon. Ku e shisha të bo live stream. Ku e shisha me ka 600 viewsa. Ta isha e mërë Allah. Ka mundësi me bo edhe unë e kështë në herë. Nëjtë dita. Ka mundësi me bo kjo. Erë dita që edhe në live stream temin me kom plus 800 vetë më tonë. Kjo është që asyus du t'mu nalë, du t'mi vazhdu. Njëse e ki syni me bo diçka seriosisht kemi arrit, po nëse nuk nalësh. Nuk është diçka kjo, s'pu marrë në ekstrem, po është, nuk është gjohet s'pu marrë. Pa mu ekstrem, që është me mira, është që gëzohësh, knoqësh, knoqësh ekstrem. është një ndjenjë shumë e mirë me të këqyrë do veta, me pas komente pozitive. Qështu që, mu i mirë thonë gjemë. Amo ku e kum pasën edhe një fillim shumë ekstrem, se mu kam pi pa kontën, të s'kum nesim, të s'kur. Kur u konë sajnë një më interesant, masi që ju shkruva krejtve, ju kum shkruvër, vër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 
me ata që kanë qef, me bomata që s'kanë qef, është shumë në rregull. Do më thonë edhe pa bashkëpunime pasajnë nuk shkon, duhet me bëhë dhe bashkëpunime, a mo që kjo është djemë, që kjo është suksesi që e kamo arritë për një vit, një unë konë gati 3 milion viewsa, 18.000 subscriber, me pak live streama, se të këshin bëhë ma shumë, live streama këshin bëhë ma shumë, a mo që kjo është djemë, kësha dështë ju e mi bëhë plus 2.000 like kanë qëtë video, në kështë që s'ku muë shumë, ku muë 1.700, ku muë 100.000 viewsa në video, a mo qëtë video po du mi post plus 2.000 lajka, për asyës është një vjetori, nuk lypi shumë lajka për juve, në për video plus 300 me konë është shumë standart, është shumë perfekt për mu, dhe që kjo është tje, mos arroni me këqyrë dardin, sot nora që pi bjen sot së në këtë video për bëj dje humbo, dhe më thonë pe i qoshve dhe ndjetë ku me bo live stream, me Fortnite, edhe pse e kanë ndryshu me do update-a me design, mos arroni me konë aty prezent se kemi me bo fitore, zakonisht i bëj 2-3 fitore në dite. Kështu që mos harroni me marrë dardi, me bo like, me këqyrë dardin deri në fund, edhe shihemi kismet me vitin e ardhshëm. Jo vitin e ardhshëm, po do të 18-19-20 tek nena. Kështu që jam shumë faleminderit për suportin edhe vajza. Dardi edhe diçka harrova më thon, mos më harru. Vloga vloga nuk e dija bëj më. Vloga besoj që kom e nal, do më kon vizh gamer. Nashta që kom e mujt me bo në i sen është, kemi me bo nëjsh menduri që i bjen me piki motocross. Jo e nxeni piki motocrossin që shtu e kollë Instagramin, me këtë dostin që gjithë shka kemi bo me to, fakt që shka jo është, shumë jitësin e senëve, dhe mos harroni të ky me bo subscribe, se që tashti besoj që kam me ordë një video shumë interesant me to, që kemi me vëzit crossin e tina,